Asgjë nga ato që pret opozita nuk është shkruar në letrën e kryeministrit për kreun demokrat, përveç se takimin kok më kok për të cilin e fton bashën, Rama e quan sy më sy. Në të njëjtën ditë që letra ka mbërritur në tryezën e liderit demokrat, ajo është përshëndetur edhe nga aleati Ramës në krye të kuvendit Ilir Meta. Shpresoj dhe do të uroja që ky takim të realizohet sa më shpejt dhe të jetë produktiv, në mënyrë që Komisioni posaçëm parlamentar për reformën administrative dhe territoriale të vihet plotësisht në punë. Rama zgjodhi ditën e shpresës e të ripërtëritjes për ta publikuar letrën e tij për rivalin politik. Por kryetari demokrat e gjeti më vend të mos thoshte asnjë fjalë tek po uronte nga kryegjyshata botërore besimtarët Bektashin për festën e Sultan Novruzit. Gëzuar për shumë vjet. Zoti Basha do ta pranoni ftesën e kryeministrit Rama. Zoti Basha do ta pranoni ftesën e. Mesazhet verbale apo të shkruara të kryeministrit kanë qenë të ndryshme nga veprimet e tij, ndaj dhe opozita ka kushtëzuar pjesëmarrjen e saj në këtë reformë. Ajo thotë se nuk ka asnjë garanci që konsensusi i radhës nuk do të shkelej, njësoj siç ndodhi me ligjin e nëpunësit civil. Kryetari i opozitës në 6 muaj ka kërkuar kryeministrit dhe kreut të kuvendit të mos goditen institucionet dhe të mos dënohen ligje e kushtetuta. Përgjigjen që asnjëherë nuk e ka marrë nga Rama dhe Meta, Basha e ka fituar disa herë tek drejtësia. Ka fituar si kryetar partie në gjykatën kushtetuese, kur urrëzua vendimi i qeverisë Rama që i jepte inspektoriatit të ndërtimor urbanistik kombëtar të drejtë për të prishur dhe ndërtime me leje. Akti i fundit që shton pasigurinë dhe besimin është ndërprerja punimeve të zgjatimit të bulevardit të kryeqytetit, edhe pse gjykata administrative quan këtë akt të paligjshëm. Ndoshta Basha do të bindej nëse mesazhet për bashkëpunim do të vinin nga terreni konkret e jo me letra dhe mesazhe verbale.